filluar dhimbjet e grykve, ka filluar pak ndjen një lloj dobësie. Ndoshta edhe moti ndikon dhimbje e muskujve, dhimbje e kockave. Po plakemi. Është shumë saktë. Atëherë me ndryshimin e temperaturave, virusat gripale vijnë, kuptohet ne jetojmë në një ambient të cilën e kemi të mbushur me bakterie, viruse, mikrobe dhe trupi jon duhet të krijojë antitrupa dhe imunitet për ta përballuar këtë stin. Por gjithsesi ne shumë herë tani e ngatrojmë për shkak të virusit edhe virozën e stinës dhe një grip të lehtë që mund ta kemi e ngatrojmë edhe me COVID. E ngatrojmë sepse është i ngjashëm apo kemi sepse nuk kemi informacionet që duhen. Pjesa e informacionit është pjesa e parë, por pjesa e panikut e ankthit, të cilët ekziston në të gjithë botën, kuptohet në gjithë globin, është një diçka që ngatrohet. Por dyshojmë direkt te COVID-i. Dyshojmë direkt. Për këtë arsye, ne duhet të marrim masat paraprake. Masat paraprake janë gjithmonë natyra. Natyra jonë kuptohet në fjellë është një natyrë që në afron shumë loj bimësh dhe shumë loj qajrash. Prandaj, ne duhet të rrim gjithmonë të zgjuar. Pra, në shpinë tonë duhet të ketë gjithmonë qajra, gjithmonë duhet të ketë limon. Por gjithashtu, në rast se kur ka viroza gripale, pa atëherë po kalojmë ke pjesa e fëmijëve të vegjil, do të përdoret gjithmonë lulja e shtogut. Është një mrekulli e vërtetë. Pra, kjo do tjetë një mrekulli e vërtet e cila lufton edhe viruzat gripale, smundjet e grykve, po një kosisht e punon dhe për mushkrit. Pra, kjo nuk duhet të ndalet ndo një herë. Po, lulja e shtogut. Dhe kemi thënë disa herë, po përsëri me fjellë është e nevojshme për ta përsëritur se ka shumë... Të konsumohet si qaj, besoj. Shumë herë. Po, si qaj duhet konsumohet për këtë. Madje është dhe një mbrojtje dhe kundër COVID-it, për arsye se kjo rrit imunitetin e organizmit, mbron dhe trunin, membranat e trurit nga temperaturat, dhe kështu do të ishte një qaj i shkëlqyer.